أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث موسى؟ إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى، اذهب إلى فرعون إنه طغى، فقل هل لك إلى أن تزكى، وأهديك إلى ربك فتخشى، فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى، فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى، فحشر فنادى فقال أنا رب ربكم الأعلى، فقال أنا ربكم الأعلى، فأخذه الله نكال الآخرة والأولى. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى، أأنتم أشد خلقا أم السماء؟ أأنتم أشد خلقا أم السماء؟ بناها، رفع سمكها فسواها، وأغطش ليلها وأخرج ضحاها، والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها
والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاء يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى فأما من طغى الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين آمين. Ja Allah, bëna neve prej atyre të cilët e lexojnë Kur'anin, e studiojnë dhe praktikojnë jetën e tyre. Ja Allah, bëna neve Kur'anin e dunjas shoqërues, në varr ledhatus në ditën e kiametit, ndërmjetësus në urën e siratit dritë, dhe dërgona në gjennet me ndërmjetësimin e Kur'anit madhrum. Ja Allah, bëna neve prej atyre të cilët i përmban Kur'anit dhe sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe na bë Kur'anin argument për neve, mos e bë atë argument kundër neve. Ja Allah, na i fal neve gjunahet vogla të mdhaja, të mshefta të hapta, ato që i dim dhe ato që nuk i dim, rahmetin tanë, walhamdulillahi rabbil alamin. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم علمنا ما جهلنا وعلمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسن وزدنا علما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. E falenderojmë dhe madhrojmë Allahun, krijuesin, sunduesin dhe furnizuesin e gjithësisë, dhe paqja e tij qoftë me të dashurin ton Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, me familjen e dashur të tij, me ashabët e tij dhe me të gjithë ata besimtarë të cilën ndjekun rrugën e tij. Ja Allah, mëson atë që nuk dim, mëson atë që na bën dobi dhe bëna dobi me atë që na mëson, si dhe bëna prej atyre të cilët i dëgjojnë thënjet e tua e i pasojnë më të mirat në mesin e tyre dhe shtona diturinë. Elusum Allahun e madhrum, Zotin e arshit madh,
na bashkoj rreth imanit, përmendjes së Allahut dhe Kur'anit, dhe të na bëj fjalë të fundit në këtë botë, fjalën la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, si dhe lusëm atët na bashkoj pastaj në një jetë e lumtur, në një jetë përjetshme në xhennetin Firdaus të Sundusit gjithfuqishëm. Lazer dhe xhamatlit të nderuar, në dersin e fundit rreth jetës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kemi folur për disa paralajmërime të cilat gjenden sot e kësaj dite në Biblën, të cilën e posedojnë krishterët edhe hebrenjet, e kemi përmend disa citate konkrete të cilat argumentojnë vërtet se ky pejgamber ka qenë paralajmëruar në të gjitha librat e mëhershme. E mendoj se ata që na kanë dëgjuar me vëmendje kanë kuptuar në mënyrë të qartë se sa mirë flasin ato citate për këtë pejgamber, edhe sa është i madh ky pejgamber për cilin jemi duke folur ne tani, e cilin e kemi obligim që ta pasojmë me ajetet Kur'ane në jetën e tij. Ta pasojmë në rrugën e tij, ti pasojmë fjalët, veprat edhe pëlqimet e tij. Sot, nëse kemi kohë do të flasim diçka për lindjen e tij. Mirë po, para se ta përmendi lindjen e ti, do t'i përmendi disa veçori të jetës të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Disa veçori të përgjithshme të cilat na bojnë me kuptu se sa është e rëndësishme studimi jetës të pejgamberit alaihi wasallam. E para, kemi të bojmë me historinë më të sigurt një njeriu në ftyrën e tokës. Do të thotë, jemi të folë për historinë e një njeriu që historia e ti është historia më e sigurt dhe më e vërtet, më autentike. Nuk ka njeri në fytyrën e tokës, posaçërisht prej njerëzve që kanë kaluë para 1000 e 2000 viteve kështu me radh, që i dihet jeta që është jetë, domethënë më e sigurt edhe më autentike se sa jeta e pejgamberit ton sallallahu alaihi wasallam. Kjo e para. E dyta, jeta e pejgamberit ton sallallahu alaihi wasallam, jeta e tij është e njohur për ne në gjitha etapat e tij. Për shembull, ka mundsi në hero apo ne mret, apo ne pejgamber i kohës kaluar, i dihet diçka për jetës ti, diçka. I dihet për shembull prej asaj kohë kur ka qenë pejgamber. Mirë, po çush ka qenë jeta e ti para se me qenë pejgamber? Nuk dim asgjë. Muna me ditë për një mret, për një sundimtar të madh, diçka për jetës ti. Mirë, po të gjitha etapat e ti, nuk besoj që ka njëri që i dihen të gjitha etapat e jetës e ti. Është fjala për njerëzit të cilët kanë lënë gjurmë në histori njerëzore. Kurse pejgamberit ton i dihet, do me thonë, i dihet jetë ati në gjitha etapat e ti. Kjo është e dyta. E treta, jetë e pejgamberit ton sallallahu aleyhi wasallam është studim i jetës një pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam, një pejgamberit madh, i cili ka qenë njëri. Njëri ka qenë si gjithë njerëzit, për e ka fisnikru Allahu me shpallje. Pra te dhe disa ajete ekzistojnë ku i thot Allahu dhul Gjelal pejgamberit, thuaj atyre, unë jam njeri sikur ju, unë ha edhe pi edhe flej edhe gjitha i veproj sikur gjithë njerëzit. Përveç se, do me thonë, kemi të bojmë me një njeri të cilin Allahu dhul Gjelal e fisnikroj me shpallë dhe ate e boni pejgamber të fundit, me qenë vula të gjithë pejgamberve. Pra ndaj studimi jetës ti është qashtë i rëndësishme shumë për ni. Edhe ne të kalumen kemi folë se sa është më rëndësi që ne jemi ümmet i këtij pejgamberi. E thamë se të gjithë pejgamberët kanë bo doa, jënë lutë, kanë thonë, ja Allah, bëna neve nasib që me qenë prej ümmetit Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam. E këtë mundësia dha Allahu dhul Gjelal Hazreti Isës, të cilin e ngritit gjallë, është në qelin e dytë, do të kthehet, do me thonë, në këtë kohën e para kiametit, si shaj e kiametit. Kjo është qashtja tretë. E katërta, jeta e pejgamberit tonë sallallahu aleyhi wasallam është jetë e cila përfshin gjitha aspektet e jetës. Nuk mujna me thonë aj, na kam su neve veqysh mu fal. Nuk mujna me thonë, na kam su aj, apo na do të me shiku pejgamberin sam vetëm qysh ka agjerue, ose qysh e ka ledzu Kur'anin, ose qysh ka luftu. Mirë, po jeta pejgamberit sallallahu alaihi wasallam përfshin gjitha aspektet e jetës. Për atë thot një sahabi, vdiq pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, vdiq. E nuk pat as një shpend që fluturon me krat e ti në qel që nuk na folit diçka për te. Me një hadith tjetër thot një shok i tij, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka fol neve për çdo gjë. Derisa banorët e xhennetit hyjnë xhenet, edhe derisa banorët e xhehenemit hyjnë xhenet. Jo vetëm për situatën në cilën kanë qenë ata, por edhe për të ardhmen e njerëzimit deri në ditën e kiametit. Domethënë jeta e pejgamberit alayhis salam, vllai nderuar, përfshin gjitha aspektet e jetës.
gjitha aspektet e jetës. Tash e quajnë domethënë këtë kohën bashkohore aspektet politike, aspektet shoqërore, aspektet ekonomike, aspektet individuale, familjare, etjera, etjera, të gjitha porët e jetës, domethënë kemi, për atë është edhe shembull. Për atë na e kemi shembull. Disa njerëz muslimanë dini e kanë kuptuar gabimisht çështën këtë çështje të islamit. Edhe mendojnë që islami është religjion, apo islami është një fe që na merret me të mësuar çush më fal vetëm ose çka është xheneti, çka është xhenemi. E njëni thani musliman, janë në thani fjallë kështu qudichme, thana musliman, ma mire dhej e dim qka konë gjennet se sa qka konë këtë bot. Jo, Allah dhul gjera, po të siru fil ardi, hesni në për tokë, ulltani, shikoni qka Allah ka vepru me popu i të maherëshmë, studiane këtë jetë, por mëse shtinin zemë. E na pe thomë gjithmonë këtë fjallën në Hazreti Alis që kam su për i pejgamberit Alisam, i amellit dunja ke enne ke te aishu ebeda, puno për dunja si kur keme jetu për gjithmonë, por puno për ahiretin si kur nesër kime vdek. Sikur nesër kemi vdekur. Domethënë përgatitu, njeriu domethënë muslimani e kupton, kjo botë është mezratul akhirah, kopshti i ahiretit. Çka të punosh këtë botë, kimë kor në ahiret. E na feja islame vëllai nderuam është sistemi i jetës tonë. Edhe kështu duhet me kuptuar edhe jetën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Kjo çështja e katërt. Shkurtimisht domethënë këto pika. Dhe çështja e pestë, që është me rëndësi në jetën e pejgamberit tonë sallallahu alajhi wasallam, është se kjo jetë e pejgamberit që na do ta studiojmë tani, apo që do të marrëm pak diçka prej shkëndijave të jetës pejgamberit alayhis salam, është argument konkret, argument i gjallë që shpallja e tij ka qenë shpallje e vërtetë. Sepse ju e dini ka njerëz në botë të cilët dyshojnë a thumër e ka qenë ky pejgamber i vërtetë apo jo. Edhe është çudi me disa njerëz në kohën bashkohore posaçërisht me krishterët në Arabi, të cilët e lexojnë Kur'anin, e kuptojnë këtë çështje, është çudi edhe me hebrejët të cilët për cilët na tha Allahu në Kur'an ja arifunehu kema i arifune e bnaëm. E njohin Muhammeden al-Sam ashtu që shi njohin fmit e tyre, por fatkesisht prap se prap nuk e besojnë. E studimi jetës të pejgamberit al-Sam, njohja jetës tina, argumenton se vërtet, ky njeri ka qenë pejgamberi vërtet, ka qenë pejgamberi premtum gjitha librat e maherëshëm, ka qenë vula pejgamberve, edhe, do me thonë, mrekullinat të cilat ka ndodhë në jetën e ti, qoftë mrekullia kuranore, e cila është e përhershme te në ditën e gjykimit, bile dhe në gjenet do të lexohet Kur'an. Edhe në gjenet ka mu lezu, edhe mrekullit ndijore, dhe më thonë ndijore të cilat ka ndodh me pejgamberin tonë e të cilat i numrojnë rrëth 1000 mrekullina. Rrëth 1000 mrekullin ndijore, të gjitha këto edhe jetë ati në përgjithsi argumentan se vërtet kjo ka qenë pejgamberi i fundit që o premtun gjitha, librat e mahershëm edhe Kurani është fjallë e vërtet e Allah. Pra, këto e në veqërit kryesore të cilat mujna minzirë nga studimi i jetës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Po këthejmë vlazën të ndërum diçka të jetë e pejgamberit alejs, të lindja e pejgamberit tonë sallallasin. Maheret në disa ligjerata kemi folë për prej ardhjen e ti. Për prej ardhjen, prej kujt ka ardhë. E të gjithë ju do të adini, mos të harëni që pejgamberi jonë sallallasin rjedh pej Hazret Ibrahimit. Prej djalit, pastaj pej djalit të ti Ismailit. Mirë po, mes Ismailit edhe pejgamberit tonë sallallasin janë dikun ka 4.000 vite. 4.000 vjetë. E prej këti Ismailit, dhe më thonë prej djalit Ibrahimit, ka ardhë pejgamberi unë sallallahu aleyhi wasallam, se nëse e lexojmë edhe në Bibël sot që ekziston në Biblën bashkohore, do të gjejmë që Ibrahimi, ata i thojnë Abrahami, e murë djalin e ti të vetmin me Hagjerin, ata i thojnë Hagari, a kështu e qujnë në të kuptim Hagjerin, e murë djalin e ti të vetmin Ismailin, Ishmaelin i thojnë ata, edhe e dërgoj të kodrat e Paranit. Kodrat e Paranit në të kujnë thirë, kodrat e Mekës, aty ku ka qenë shtëpia e shajt Qabja, edhe aty ka është rrit Ismaili, është martu aty me një grup prej fiseve arabe, edhe ka vazhdu, do me thonë, dhurjeti Ibrahimit prej Ismailit në ato troje. Kurse prej Ishakut ka nartë pejgamber tjere, prej djali tjetër të Ibrahimit ka nartë pejgamber tjere, Musa, Isa, këta pejgamber të gjithë të tjere. Pra prej ti, kjo është Muhammed ibn Abdullah ibn Abdul Mutalib ibn Hashim, ibn Abdumenat. Dhe më thonë, Muhammedi, i biri Abdullahut, Abdullah ka pas emi baba i ti, baba i Abdullahut ka qenë Abdul Mutalibi, një njeri me ndikim shumë të madhë në Kurejsh, në fisin Kurejsh, në Meke. Njeri i respektum, me shikue ka mjaftu, vetëm me shikum, pa full endë. Aq ka qenë i respektum, Abdul Mutalibi, babgjyshi pejgamberit sallallahu aleyhi vesellem. Ka qenë njeri i pashëm, edhe njeri me respekt shumë të madhë në mesin e Kurejshme. Edhe shumë herë pejgamberin ton e kanë quajt me emrin e tij, e kanë thonë Muhammed ibn Abdul Mutalibi, Muhammed ibn Abdul Mutalibit, sepse te arab ka qenë shpreh shumë herë me thirr nipin namën babgjyshit, jo namën babës,
E ka, edhe thoj ke pejgambesan për vetën dë njerë, ene Ibn Abdul Muttalib, unë jam i biri Abdul Muttalibit. Në më thonë namrin e kujt, u thirke namrin e babgjyshit të vetë, si kur që ndodhe dhe të na që thojmë për shamull filoni i biri, ja përmendum gjyshin e ti. Kurse babaj i Abdul Muttalibit o kanë Hashimi, në emrin e cilit e merë fisi pejgamberit alisam emrin, edhe thiret, pra ta thujmë na Beni Hashimit, pejgamberisam është fisit Hashimi. Si kur te, për shemull, me marë emrin e një stërgjyshit tëndë, edhe fisi pejgamberisam është thirë në emrin e Hashimi, dhe më thonë fisi Hashimi, kurse Hashimi ka qeni djali Abdumenafit, edhe dihen të gjithë babajt e ti deri të Ismaili. Nas po dojmë i numru këtu, se jënë gjatë 40 për mi, prindër të cilët i dihen pejgamberit tonë, sallallahu alaihi wasallam, deri të kush, deri të Ismaili. Pra kemi të bojmë një histori shumë caktë, kemi të bojmë një pejgamber të fundit që Allah ka dasht, mi urujt historia. Lindja ti, babajt e ti, fëmiria e ti, pejgamberllaku i ti, mas pejgamberllakut mos të flasëm për që na ka fol Allahun Kur'an për pejgamberllakun e ti, e na ka fol shokët e ti, çdo gjë të aspekteve të jetës ti dhe me gratë e ti që shka flajt. E do të flasëm na gjatë studimit të jetës pejgamberit ton sallallahu alaihi wasallam. Tregohet që Abdul Muttalibi para se me lind pejgamberi on sallallahu alaihi wasallam ka pa një ëndër çuditshme. Ka pa një ëndër sikur ka dalë një dritë e madhe prej trupit i ky babgjyshi pejgamberit alaihissalam. Ja u ka të regu njerëzve në atë ko. Edhe thot kam pa andër si kur dul një dritë e madhe prej trupit tim e shëndriti lindjen edhe përëndimin e tokës. Sa që i pash palatet e Persis edhe palatet e Romës e kështu me Romë. Një dritë e madhe. E i than qyshe kam komentove. Ka qenë njeri shumë i meqëm. I than abdu, kënu ka qenë besimtar, musliman jo. Ka vdek gjahiljet një dojtari. Mësë që ditë një pse ka qenë kështu njeri respektum e se ka qenë njeri menqër. Me gjitha te, kanë jetu një dhujtarin, ma shtrim të madhë, i kanë adhuru idhujt, mirë po njëri i menë që më ka qenë, në këtë aspekt tjetës do më thonë. Thot e pash një dritë madhe, i thanë qyshe komentove, thamë ndoj që prej pasas 10.000 do të linë një fëmi të cilin do të falendrën toka dhe qëllë. Për atë edhe kur ka linë pejgamberi unë, sallallahu alajhi wasallam, e ka qujtë Muhammed, që ka qenë emën shumë i pakt në arabi, nuk ka qenë emën i njoftër shumë, e i thanë pse e qujtë Muhammed, thot dë, po shpresoj që do tjetë i lavdrum toka dhe në qëllë. Dhe më thonë ka pas para ndjenja, ka Allah ju ka dhonë asin ndjenja atyre me kuptu që vërtet do të linë, po linë, ardhë koha me linë një njëri shumë i madhë, një njëri shumë i rëndësishëm, i cili do tjetë rahmet për të gjitha botra. Kjo e para. E dyta, pejgamberi unë sallallahu alaihi wasallam, si që thamë edhe maheret, ka linë në një shtëpi shumë të mirë, në një familje shumë të respektume, në një familje shumë të nalë. Thot me një hadith pejgamberi unë sallallahu alaihi wasallam, inna Allah khalaqal khalq faj'alani min khairihim. Allahu i krijoi krijesat e mum vendosin në më të mirët mesin e tyre. Allahu i ka kriju gjithë krijesat, të gjitha gjallësat, edhe njerëzimin. E në mesin e krejt njerëzimit e zgjodhi pejgamberin sallallahu alajhi wasallam prej familjes më të mirë. E familja më e mirë është familja Hazrat Ibrahimit. E familja më e mirë Hazrat Ibrahimit ja është këta të cilët kanë ardhur në familje prej tyre është pejgamberi on sallallahu alaihi wasallam. Për atë natën e Mirajit, kur do të flasëm inshallah, në qiellin e 7, kur e pa Ibrahimin alayhis salam, pejgamberi on sallallahu alaihi wasallam, natën e Mirajit, tha njeriu që më shumë ti përngjaj ke atij isha unë. Njeriu që më shumë ti e përngjaj ke Ibrahimit, jam unë. A Ibrahimi është imami i tevhidit, imami i njëshmërisë në Allah. Po Allah në Kur'an për Ibrahimin, inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillah. Ibrahimi ka qenë ummet në veti, fikall vet ummet. Një person ummet. Një person e përfaqësoi që një ummet kret. Para mendoni natë është ummeti islam sa numri i madh i mi, 1 miliard e 500 milionë se di sa, jemi ummet i veçantë, Ibrahimi fikall vet ummet. Allahumma ma aitko. Pse? Se ka qenë thirrës një shmërin e Allahut. E ka hedhë shirkun. 7 vjet i ka pas kur ka diskutuar me babën e vet kundër idhujtarisë. E thaj kjo babai ynë, pse adhuron atë që nuk sheh, as nuk bën dobi, as dëm, as nuk ka kurgjë prej tij. E kështu me radhë. Allahu i krijoi krijesat e vendosi mund krijesat më të mira, min khairihim wa khair min khair firqihim wa khair al-fariqain, thumma takhayyara al-qaba'il faj'alani min khair al-qabila. Pastaj prej kabileve, prej fiseve, e zgjodhi fisin tim. Kjo është palavdima, këto që pe thonë pejgamber sa pe thot palavdu, ashtu Allahu ka dasht, me qenë pejgamber sa prej një fisi më i mirë fis. Thumma takhayyara al-qaba'il faj'alani min khair al-qabila, thumma takhayyara al-buyut faj'alani min khair buyutim. Pastaj zgjodhi edhe shtëpiat, i zgjodhi shtëpiat dhe mbëri mund shtëpin më të mirë. E prej djemve të Abdul Muttalibit, më i dashuri,
Te pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka qenë Abdullah, baba i pejgamberit alajhi wasallam. Kjo është për cilën thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ana ibnu dhabihain. Un jam djali dy kurbanave. Me një hadith thot un jam djali dy kurbanave. Çi është djali dy kurbanave? Ismailin ka dashur me bu Ibrahimi kurban. Ka dashur me bu kurban. Mir pa Allah ja zavensej meni dash. Kur e mur me prej, nuk e prej ke shpata, e zavensej Allah meni dash. Edhe Abdul Mutalibi i dha zotim Allahut, i kishte 10 djem, që do ta bëjë një djal kurban për hatër të Allahut. Pej dashnis, edhe kur qiti short në ato shortet që i kam pas të idhujtaris në atë ku, i dul Abdullahut. Mir po ju dhim me bo kurban. E atëherë qiti short tjetër deri sa erdhë mi prej 100 deve për te. Pra te dhe ka met, edhe Islami ka vërtetu këte, do me thonë pagesa gjakut është sa 100 deve. Nëse nuk kërkon familja e vrarit hakmarrje. Nëse nuk kërkon familja e vrarit mu vra ai person, duhet më u bë pagesa sa kushtoi 100 deve. Gjaku është do me thonë 100 deve. E pra te thot pejgamberi sa ene ibnu dhabihain, un jam djali i dy kurbanave. Pra para mendoni çfar njeriu ka lind. Edhe prej çfarë familje ka lind pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam. Lindi pejgamberi jon ditën e hanë me nanë Rabiul Awal. Këtë njerëzit e na e din që ka lind me 12 Rabiul Awal. Mirë, po në realitet pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam ka lind me nanë Rabiul Awal. Kështu është e vërtetuar prej astronomëve bashkohor. Astronom bashkohor e kanë vërtetuar që ai ka lind bazë të kalendarëve të tyre që i kanë, ka lind ditën e hanë me nanë Rabiul Awal. Në vitin 571, do me thonë, mas Hazretisës. 571 vjetë mas Hazretisës. E kemi thonë, mes Hazretisës, edhe pejgamberit tonë, sallallasem, nuk ka pas pejgamber, nuk ka egzistu pejgamber. Këtë që e thujnë krishterët, apostujt, shokët e Hazretisës, kanë qenë pejgamber këtu në gënjeshtra, ata kanë qenë njëzë shumë të mirë, besimtarë të mdhej, shokët e ti, apostujt e ti, havarit e ti, por nuk kanë qenë pejgamber. Se mes Hazretisës edhe pejgamberit tonë nuk ka pejgamber. Edhe pejgamberi që mas shumë ti ka fol për, do me thonë, për këte, për pejgamberin ton është Hazreti Isa, edhe ju tham se vetë fjala Injil do të thotë lajm i mirë, do me thonë, lajm i mirë që është afru koha me lind pejgamberi i fundit, që pas ti nuk ka pejgamber, ka ardhë koha me lind pejgamberi kiametit. Qysh pejgamberi kiametit, që pas ti do të vjenë kiametit. Edhe tha pejgamberi sa me në hadith, bu'ithtu ana wa sa'a ka hatin. Jam dërgu un dhe kiameti si këta dy gishta. Natko, do të thonë jam dërgu un dhe kiameti si këta dy gishta. Vllazër të ndërum. Na inshallah taala do të flasim në xhumën e ardhmë për mrekullinat e lindjes të pejgamberit ton sallallahu alajhi wasallam, për më pas se çysh edhe lindja e tij ka qenë mrekulli e madhe, e pastaj të vazhdojmë me dersat e tjera. Elusum Allahu dhul jalal që ta forcoj Islamin dhe musliman ta poshtrej kufrin dhe pabesimtarët. Elusum Allahu dhul jalal të drejtoj të humbrit ton, të shërit smurit ton, na drejtoj neve në veçantin në rrugën e drejt, velhamdulillahi rabbil alemin. Lazën të ndërum, para se të filloj me namaz dhe me ezan, një porosi. Dita gjuma, dite madhe, dite rëndësishme, prej ditëve matë mdhaja, prej ditëve matë lëvdume, të gjitha gjallesat janë friksume ditën e gjuma. Të gjitha gjallesat, përves njerëzve dhe e gjime, aqë e madhe kjo ditë. Tashtë jem të evrejt të gjemati një mos respekt nda i kësaj dite. Nuk pja dil vlerën kësaj dite. Për shambull, dikush edhe këtë ditë nuk mundet pak me lanë dyqanin me pushu, nuk mundet. Edhe punan derin minutat e fundit apo dhe tanin e zanin e muezinit. Edhe në ato momente. Këtë ditë sahabët kur janë qunë sabah kanë ledzu Kur'an, kanë fol namaz, deri sa imamja ka hypë minber. Unë nuk po thëmë mos punoni se nuk ka haram me punu para gjumos. Mirë për spaku kisha pas dëshirë mi respektue që to derset para gjumos. Kisha pas dëshirë, se na jemi të nevojshëm shumë. Unë me gjithë juve që sa ma te për të mësojmë dim diçka për këtë dinin s'nam. Edhe ta marëm këtë qashtje shumë serioze. E t'jemi sa ma heret në gjami që kemi mundësi. Sa ma heret që na e kemi gjysore nuk është shumë, gjysore para, do me thonë, para gjumos. Kështu që ti përcjellim këto derse, se ndoshta këto derse që i përmbajmë para xhumas janë më të rëndësishme se sa hutbja e cila është në shpejtësi dhe ngutësi. E po tham, është ditë ibadet, është kjo ditë është ibadet i madh. Këtë kjo neja jote këtu në këtë ligjërat, e kjo neja jote para xhumas, pritja e xhumas, ndëgjimi ligjëratës, përcjellja.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين
نصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا. إن الشيطان للإنسان عدو مبين. وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق. إن ربك عليم حكيم. لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. آمين. يا الله بنا نيفه بري اتيره چه لزوين قرآن استوديوين ده پراكتيكوين يتن اتيره. يا الله بنا نيفه قرآن ان دنيا شاشروس نظر لذاتوس نديتن اكيامات درميتسوس نأورا نسرات الدريد ده درغانا الجنة من درميتسي من القرآن مظلوم. يا الله بلا نيفه قرآن ارغومنت برني امس بات ارغومنت كون درنيفه. يا الله فانا جناه تونا تفوغلا اتمضاء تهبتا اتفشهتا اتو چه يديم اتو چه نوك يديم رحمت انتان والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما جهلنا وعلمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسناه وزدنا علما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Falenderojmë dhe madhërojmë Allahun, krijuesin, sundusin dhe furnizuesin e gjithësisë, dhe paqja e tij qoftë me të dashurin ton Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, me familjen e dashur të tij, me ashabët e tij dhe me të gjithë ata besimtarët të cilët ndjekun rrugën e tij. Ja Allah, më sallat që nuk dim, më sallat që na bën dobi dhe bëna dobi me atë që na mëson, si dhe bëna prej atyre të cilët i dëgjojnë thënjet e tua, e i pasojnë më të mirat në mesin e tyre dhe shtënë diturinë. Elusim Allahun e madhërum, Zotin e arshit madh, na bashkoj rreth imanit, përmendjes së Allah dhe Kur'anit, dhe të nabaj fjallë të fundit në këtë botë fjallën La ilaha illa Allah, Muhammedur Rasulullah. Si dhe lusëm atet në bashkaj pastaj në një jetë të lumëtur, në një jetë përjetëshme, në gjennetin firdaus të sundu si gjithë fuqishëm. Lezër dhe gjematlit e ndërum, po vazhdoj me temën rrëth lindjes pejgamberit ton sallallahu aleyhi wasallem, e cila ka qenë lindja ma e mirë që ka ndodhë në ndonjëherë në historinë njërzore apo që do të ndodhë. Lindja ma e mirë se sa lindja këti pejgamberit madhë nuk ka ekzistu as njerë. Madje edhe pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam tregon se në atë kohë kur do me thonë është dërgu kë pejgamberi unë sallallahu aleyhi wasallam, edhe qejtë edhe toka janë këthy në atë pamin, atë formën e të cilën e ka fillu Allahu i Dhul Gjelal krijimin. Tham lindi pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam me nanë Rebiul Ewel. E tham gjithashtu se shumica njerëz mendojnë që ka lind me 12 Rebiul Ewel, shto që edhe bohen me vludet, dita me vludet apo festimi me vludet me 12 Rebiul Ewel,
E na do të flasim pak në fund kësa ligjërate nëse kemi ku Masë jem të lindja pejgamberit, çka do me thonë me vludi, çka në realitet A do të mu festu, a s'do të mu festu, çka ka thonë ulemat pak në disa qashtje elementare Që na i dim këtë aspekt Pra ka lind me nonë Rebiul Ewel Vitin 571 Ka lind 50 dit para se me ndodh Ose 50 dit pasi që ka ndodh rëthimi apo ngjarja e elefantve Për cilën Allahu ka zbit surët veçantë Kur'an Dhe më thonë 50 dit pasi që ka ndodh kjo ngjarje në Mekë Ka lind pejgamberi jonë sallallahu alajhi wasallam Pra te dhe thuhet pejgamberi sam lindi në vitin e elefantave Dhe më thonë në vitin kur një mret i Jemenit I drejtun prej në gjashiju të Etiopis U drejtu ka qabja erdh për në Mekë e mërzu qabën Sepse aje kishtë ndërtu një kishtë madhe E kishtë shku një arape, kishtë kry nevojnë aty E kishtë ndyt atë kishtë në tyre Edhe ky si hakmarje vendosi E pregaditin e ushtrit madhe në mesin e tyre Edhe shumë elefanta për mardhë mërzu e qabën Kështu që kur afrua afer qabës Abdul Mutalibi që ishte, dhe më thonë, njeri i par aty I kure i shetve, babgjushi pejgamberit Urdhëroi që t'alshojnë Mekën krejt Banor të Mekës Edhe Ebreheja u taku me te ky mreti i Jemenit U taku me te jashtë Mekës E i tha qyshe le shtëpin e shajt Shtëpin ma të shajt vendin, ma të shajt tani kështu vet Tha, unë jam përgjes i këtyre njerëzve dhe i deve të mija Se ja kështë e marë kjo disa deve Tha, unë jam përgjes i tyre Kurse qabja ka zotin e vet e mbron Kështu që ndodhi ajo që na ka tregu Allahu dhul Gjelal Kur'an Kur tha, elem tëra kejfe faale rabbuke bi ashabil fil A nuk e peti o Muhammed Jani, A nuk e pen, a nuk ndëgjova, a nuk e vërtetova, a nuk e dite Se na tham lindi 50 dit mas të njari A nuk e peti o Muhammed si që ka bëri Allahu me banort Apo me pronort e elefantave E këta kur dashtin mërzu e qabën Elefantat nuk shkëshin ka qabja Bëshin sejde, bëshin në ruku Nuk dëshin me prek qabën Se dishin Allah i ka inspiru që a ishte vendi shejt Edhe pastaj Allah dhul gjelar pas këti rasti I dërgoj disa shpend që thot Dhe me thonë e babil Elem të rakejfe faala rabbuke bi ashabil fil Elem je gjal kejde hun fi tadlil Wa ersen alehim tajrën e babil Ja u dërgoj Allah dhul gjelar këti kësa ushtrije disa shpend Me dhe me thonë grupe Të cilat mbanin nga tre gur Një gur në shqepin e tyre dhe dy gur në kam të tyre Që ju përngjon dështë asad bombarderave bashkohor Mirë po ata kanë qenë bombarderat Allahut Bombarderat Allahut kanë qenë ata Shpend me katre gur Me ka tre gur prej, do më thonë prej argjiles të fort Edhe ilshonin ata tre gur Në për ushtri e shduken për Allah në Kur'an Fe gjale hum ke asfim me ekul E i bërja ata si kur gjethet e rjepura Ose të përtypura, kur e merë gjethen ajo lopa Edhe përtyp, Allah dhul gjelale për Kjo ndodhin dodi për hatër të lindjes pejgamberit ton sallallahu alaihi wasallam Sepse është afru koha me lind Pas 50 dite në këtë vend shejt, në këtë vend një njeri pe do të thonë krijesa më e dashur Allahu dhul xhelal, pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam. Ndodhi kjo ndodhi. Kur lindi pejgamberi jon sallallahu lindi si çdo fëmijë. Mirë po thot Eminia, do të thonë Eminia, nana e pejgamberit alaihi salam, se me lindjen e pejgamberit sa ndul pe trupit saj apo pe organit seksual saj dhe një dritë shumë e madhe. Edhe Abdullahu transmetohet që ka pas një dritë në ballin e tij. Derisa nuk ka met Eminia shtatzon me pejgamberin alisem Ka pas një nur, një dritë në ftyrën e ti, në balën e ti Abdullahu, se Abdullahu e vdiq para lindjes pejgamberit salsem E ka pas në balën e ti një dritë, një nur E kanë vrejt këtë njerëzit Mirë po, pasi që kanë betë shtatzon Eminia Nona pejgamberit ton salsem Me pejgamberin ton, ajo dritë i humbi Abdullahu Dhe pastaj nuk shesh unë ko vdiq Abdullahu vdiq Pastaj ma vonë dhe ta kuptojmë që vdiq edhe Eminia Kur kjo e kishte moshën 60 vjeçare Mirë po prej shenjave, prej argumenteve, prej mrekullive Se krejt jetë e pejgamberit tonë është mrekulli vlojndërum Lindja ti, paralajmrimet për te matë hershme Fëmiria ti, pejgamberllaku i ti, vdekja ti Allah në bashkohet me të në gjenet i shala Krejt jetë e ti mrekulli, krejt jetë e ti mrekulli Pra te dhe une zgjodha që të flasë lazën të ndërum Për jetën e ti, mirë po në ato pikpamet si une i kuptoj Do më thonë tjetës pejgamberit sa më të bazu naturisht në Kur'an Shka në thëtë Allah dhul gjelale dhe të bazuën historinë e sakt Edhe në historinë e vërtet që flitet për pejgamberin tonë sasëm Mirë po na nuk përdojmë vetë me të regu për te Po përdojmë me të regu se ymeti kujt jemi Edhe kujt do të me qena, që tu e kam qëllimin Qëllimi është me përfituna, me njofë këtë pejgamber tonë sa ma mirë Pastaj, me ndjek në rrugën e ti edhe me përnxana ati me shku pas rrugës ti Se na nuk jemi kërkun me pejgamberin tonë sasëm Na si muslima nuk jemi në rrugën e ti askund E prandaj edhe kam zgjedh këtë tem që të lasëm për këte Ndodhe kjo, do më thonë si mrekulli e parë dalja kësaj drite Edhe thot, Eminia radiallahu anha Inshallah Allah është i knaqëm edhe me te Sepse baba dhe nana e pejgamberit Nuk jenë pajtu ulemata, do t'jenë gjenet apo nuk do t'jenë Disa kanë thonë jenë gjenetli, disa kanë thonë nuk do t'jenë gjenetli Kjo është qashtje të ulemat kanë betë në dy mendim Na nuk pëhym në qashtje Mirë po thot, kur dul kjo drit pëj trupit saj Thot, i pasht palatet e shamit
pallatet e Shamit të Siris, domethën. Atëherë ishte sundejke atje, Herakli domethën ishte sundimi krishter. E pa do të thotë që do të mrin çështja e këtij djaloshit deri atje dhe do ta përfshin edhe këtë botën. Prej mrekullive që kanë ndodhur në kohën e lindjes pejgamberit përmendet se pallatit Kisras ju kanë rrëzuar 14 balkona. Ka pas shtëpiat e bardha, u thirrke pallati i Kisras mret, perandori madh shumë. Dy perandori kanë qenë më të mëdha në atë kohë, perandoria persiane edhe perandoria romake. E 14 balkonat, pallatit, shtëpiave të bardha që ka pas Kisraja ju kanë rrëzuar. Pastaj që një mrekulli gjithashtu e madhe që ka ndodhur në kohën e lindjes pejgamberit është se zjarri i mexhusive, zjarputistave u shym pas 1000 viteve. Ata adhuronin zjarrin, edhe nuk e lënin mu fik zjarri kur. Mirë po, pas 1000 viteve që nuk ishte fik zjarrin, lindën e pejgamberit mu fik zjarri i tyre. Është fik zjarri i tyre, që do të thotë se inshallah Islami do të sundon, do të shkon edhe atje. Edhe pejgamberi sa më ju paralajmëroi shoku vetë tha dy, një apo dy përleshje keni me persiant edhe s'ka persima. Do të merr fund për gjithmonë. E do të kalon të thotë në fenë Islami, në fenë vërtetë. Pastaj transmetohet se janë rrëzu disa kisha. Janë rrëzu, që edhe kjo është shej se inshallah Teala Islami posa çështë kisha që kanë qenë për shemb në Palestinë kështu me radhë, ka është transmetuar se në lindjen e pejgamberit janë shemb disa kisha. Që do të thotë se Islami inshallah do të sundon, domethënë erdh koha e pejgamberit fundit, erdh koha e fesë të vërtetë, erdh koha që rana domethënë më zhduk, ajo që kishin shpirt për Hazreti Isa kështu me radhë. Neve na ka premtuar pejgamberi sa vllazën të ndërum, na ka premtuar që edhe Roma do të hynë në pushtetin Islam. E premtimet e pejgamberit këtë që na ka premtuar janë realizuar, edhe do të realizojnë. E tha do ta merrni Istanbulin, Konstantinopolin. Pastaj tha shumë më vonë do ta merrni edhe Romën. Edhe Roma do t'i vjen koha do të jetë në sundin Islam. Nuk po thotë Osmani këtë fjalë, se më thonë Osmani mund të më thonë drejt apo gabim. Këtë e ka thonë me fjalë të vërtetë pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam, ajo që ka thonë ai do të bëhet gjithçysh. Prej mrekullive që ka ndodhur gjithashtu lindjet pejgamberit sa ka qenë çështja e gjinëve. E gjinë deri në kohën e pejgamberit alayhis salam janë gjithë në qiella, lartësina të mëdha shumë. Kan shumë mungjit lartësina shumë të mëdha. Edhe mi përgjumë me laçet, ndonjëherë me folën, me marrën e fjalë. Sikur që ndodh na ka treguar pejgamberi me falltort. Thot njerëzit çysh ja qellojnë falltort. Falltort ja qellojnë se kanë e gjinë me ta, ju tregojnë. Para se marti i tregon kush është, kush po shkon te ai. Edhe e gjinë të përgjojnë, mundohen me marrë, marrin një fjalë prej me laçeve, mirë po ja bashkojnë 100 rana bashkë me te. E dikun ja qellojnë, dikun nuk ja qellojnë. Kurse pejgambert nuk kanë gabu, kur është fjala për fjalë të vërteta. Kur pejgambert nuk kanë gabuar për alajmimet e tyre. Kurse ne, nëse Allah na jep diçka për diturisë të ardhme, mujna me thonë të vërtetën, po mujna edhe me gabu. Kurse pejgambert nuk kanë gabu kur. Për atë, për alajmimet e pejgamberit ton, kur nuk janë gabushme. Janë këtë atë që ka thonë pejgamberi, kanë ndodh, po ndodh edhe do të ndodh. Se nuk ndryshojnë fjalët e Allahut, sa ata kanë folur me shpallë me urdhën e Allahut. E gjend nuk mujtën pastaj. Për atë thuhet se iblisi i dërgoi e gjend të hulumtojnë për to çka ka ndodhur. Çka ndodhi në rast i madh, çka ka ndodhur që ne nuk po na lejohet më të shkojmë. E Allah përmendin surën El Jin, ose sura e veçantë Kur'an, ku i përmendi këtë tha: "Wa anna lamasna as-samaa'a fawajadnaaha muliyat harasan shadidan wa shuhuban." Na tentu mungjit në qiell, po tregon fjalën e xhinëve, por e gjetëm qiellin të mbrojtur, trujtur edhe me plot shkëndija. Këtë që shohim na po fiket dielli, këta janë meteorë që gjuhën shejtant me ta. Nuk janë yje, po janë meteorë që fiken edhe hedhën gjuhën shejtant me to kur doin me përgjuhë, me dëgjuhë se çka po flitet në qiell. E me lindjen e pejgamberit ata u zbritën tokë dhe nuk ju dha më drejt me përgjumë me hyp lartësina, kështu që gjuhën pa Allahu xhelal me shkëndija të zjarta. Gjithashtu, domethënë vllajë nderuam, po nola pak te Mevludi. Domethënë këto janë disa prej mrekullive më të rëndësishme prej ndodhinave që ndodhen kohën e lindjes pejgamberit sa, këtë që na domethënë janë pe transmetim më saktë. Flitën edhe shumë gjëra tjera, po nuk janë më rëndësishmi për mend këtu. Mjaftojnë këto çështje. Po kthehem te lindja e pejgamberit ton sallallahu alaihi wasallam. Vllajë nderuam, sa i përket, domethënë jemi të folë për një lindje në njeriu shumë të madh, nuk ka dyshim. Lindja në njeriu, një pejgamberi shumë të madh, të cilën Allahu dhul xhelal e zgjodhi me qenë pejgamberi fundit, edhe tham, i shikoi Allahu zemrat e të gjithë njerëzimit, edhe të gjitha kabileve. Turqit, e romaket, e persianet, e turkmenet, e mongolët, e krejt i shikoi e zgjodhi pejgamberin sa mesin e këtij njerëzimi. Për atë po, domethënë pejgamberi sa më tha, ene, un jam njeriu më i mirë, të cilën e ka zgjodhur Allahu ndonjë. Edhe prej familjes më të mirë edhe prej fisit më të mirë. Mirë po, a thu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam jetën e vet, a ka bu me vlod? Jo, nuk ka bu. Nuk ka bu me vlod. Nuk i ka urdhëruar shokët e vet. Kjo është dita e lindjes time dhe hajt dash po ulëm po kënojna me vlod ose për përkujtojm këtë ditë. Përveç një hadithi që thot pejgamberi sa ka xhiru thonë tajtë. Ka xhiru. E është pyetur pse xhiron këtë ditë ja rasulullah. Tha kjo është dita në të cilën paraqiten veprat e njerëzimit para Allahut. Paraqiten veprat e njerëzimit, prandaj dëshiroj që ajo ditë të mëzën mu agjerushëm, edhe pa agjerë. E tha, kjo është dita në cilën kam lindur. Tha, është dita në cilën kam lindur.
disa që kanë fillu me festu me vludin pas 400 viteve, se me vludi ka fillu këtë pikpame që shne festojmë tani 400 vjetë mas pejgamberit alisenam. 400 vite mas pejgamberit alisenam. Në kohën e dinastis Fatimite, Fatimit, ta kanë qenë proshet, si kur Irani bashkohor apo në taspe kanë qenë proshet. E këta kanë fillu me festu me bo me vludin këtë njërë që shë bohët në kohën bashkohorit. Mirë po tha pejgamberit për agjeroj, e nëse ti edhe ti do me agjeru këtë ditë bëjru. Agjeroje, mas e pejgamberi sa me pas ka agjeru, agjeroje dhe ti nëse dëshiran, s'ka problem. Mirë, shokët e ti matë ngusht, Ebu Bekri, Omeri, Osmane, Alia, radiallahu anhu, dhe generatat matë mira të cilat i lavdroj pejgamberi alisam, generatat e para, se thamë në hadith pejgamberi sa khairul kuruni qarni, thumme ledhine jelune hum, thumme ledhine jelune hum, thumme jefshul kedhib. Tha generata me mirë, është generata ime dhe shokët mi. Pastaj ata që vinë pas tyre, fëmijët e sahabëve, pastaj ata që vinë pas tyre, dhe më thonë, nipat e sahabëve. Pastaj tha do të përhapet gënjeshtë. Edhe historikisht me marrë me analizu historinë islame, do të gjejmë fjalën e pejgamberit sa të vërtetë. Se pas këtyre gjeneratave ka filluar përhapja e sekteve më të mëdha, edhe devijimeve prej rrugës drejt islame. Këto gjenerata të para, a kanë bënë me vlut, nuk kanë bënë vllajëndrum. Ebu Hanifja, imami i parë, a ka bënë me vlut, nuk ka bënë. Nuk janë të bënë këtë aspektin që është ato bënë. Mirë, Imam Maliku, a ka bënë? Imam Shafija, Imam Ahmedi, Sufjan al-Thauri, asnjëri prej tyre nuk kanë bënë. Tash me vlutit e na, vllajëndrum, me vlutit e na e kanë aspekt tjetër. Nuk më pyetni mua hosti, a shkon me vlut? Po, shkojon me vlut. Po mirë, ti po na thua se nuk e kanë bërë gjeneratat e parë. Këtu te na është keq kuptuar me vlutin. Këtu te na populli jo nuk di me thon, hajde ni me xhlesë hoç. Hajde me ni tubim, se kum dërtu shtëpin, ose më ka lind fëmia, ose më ka ardhur djalë pe Gjermanis, ose i kanë bërë fëmijë sunet e tjera tjera, edhe ju kam su gjuha me thon hajde me vlut. Nuk di me thon hajde me ni me xhlesë, bëjni me xhlesë të dhikrit, ni tubim. Ku po kam dëshirë me të bua akrabatë mi, shokët e mi e tjera, edhe me falenderoj Allahun që më mundse me ndërtu këtë shtëpi, apo me bosinë të fëmijët e mi, apo që ku martu djalën e kështu me radhë. Këto tubime nuk kanë kur fat keqe vllajëndrum, dëgjoni me vëmendje. Te pe thonë në haptas para gjithë botës. Kur fat keqe për kundrazi janë të lavdushme. Edhe janë të mira. Edhe është mirë me bë. Me kona besimtar që ç'duhet, nuk e kshëmlon spa ku një herë në jot pa të bua akrabatë dhe shokët me bë mezhlisë këto tubime. E do të thonë është keq kuptuar tani me vlut. Kurse ai me vlutit që bëhet për ditëlindjen e pejgamberit për 12 Rebiul Awal, ana tham pejgamberi ka lindë me 9 Rebiul Awal. Ai me vlut, në çet me vlut nuk janë pajtu ulemat. Në çet festim. Shumica ulemave, do të thonë ata të cilët janë kategorik për mbajtjen e Kuranit edhe të Sunetit, që duhet të përmban Kuranin se thonë është bidat, risi. Se nuk e ka bëu pejgamberi, nuk e kanë bëu shokët e tij, nuk e kanë bëu ulemat e parë, ata të cilët na ka urdhëruar Allahu dhe pejgamberi me ndjek rrugën e tyre. Edhe tha pejgamberi në hadith عليكم بسنتي وسنه الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي برمانيو سنتي تام روغس تام روغس تيمه اد روغس تش دو تفين خليفه ود ورتيت ابو بكر وعمر بيله بيله من حديث ثوت هسني باستي ده باستي باس ابو بكر وعمر برمانيو روغس تيره هسني باستي كتا نو كيا باس كامبو كشتو تش كتا علماء تش ثون اش بيدات ريسي اتش بي كين في اتش بي كين في ثون نو بن مبو كورچوش مير بو ديسا بري علماء ني بي تيره باشام سي كورسي اوتيو كا ثون بن نو بريش بون نسه نو بوهت عبادات Ose nëse nuk bëhet, do me thonë si obligim. E fatkesisht ka orë që ajo ditë këtu të na, për shambull popullë jonë, marën si ka anon me vludit, me boni me vlud, në kohën e lindjes pejgamberit alisam, se sa me falë namazin, na thamë lojnë dërru me vludit të na qka ashtë, janë vjershat e mullat ahir popovës, ose të ati tjetër, se ka dhe me vludit tjera, të cilat i ka rëndit, edhe i ka mendu aj, për lavdrimin e pejgamberit alisam. Edhe po fillime shumë i mirë, Allah emnin ta përmendun pa janë do me njës punën me të gjithë kush bërë që ka. Njëherë me zemër Allah, kush mundet me thonë, rëdzon gjuna e sa dush ku i marit shumë e ka. Nuk, fjallë e vërtet, Allah me zemër njëherë me thonë. Me zemër, me sinceritet, me bindje të thilë. Të fjallë të mirë, ka dhe fjallë që jënë të gabushme, se ajo njëri, insan është, kanë gabu e, Omeri ka gabu, Omeri, o vlojnë dërum, Omeri ka gabu, Omeri ka gabu. Edhe, bile, bile, ja pranë një grus atë. Edhe në xhami folë, o vllazë, tha kush të bën merin që ka zgjozën, duhet më shkurtu merin, jo me boka, çuçi unë gruaja, nuk i drejtë Omer. Po don me bëni çështë që pejgamberi se ka bë. Para xhamatit gruaja, se gratë u falshin kohën e pejgamberit pas burrave. Nuk kanë pas perde, nuk kanë pas se xhamia e ngushtë, e u falshin pas burrave, edhe dilshin të parat gratë. Shtash telham, na edhe këto mënyra të reja që janë bëu, domethënë alt për gratë këtu, janë shumë e vënë. E tha Omeri, tha gaboj Omeri, foli gruaja të vërtetën. E pas ka gabu Omeri, jo Tahir Popova, ose Osmani, ose Hasani, ose Hyseni. Ose ai tjetri. Edhe tha për shembull aty ai që kënon këtë me vlut një herë në vjet nuk i bëhet çeder aty kur apo se i komaruat poezin. Në fjalë nuk ka e vërtetë vllajëndër, nuk ka fjalë e vërtetë. Nuk ka prej obligimeve të Allahut që na ka obliguar Allahu vllazë. Nuk ka thonë o besimtari ju helldhine amenu mawlidu ose çu më thonat më shpreh. O ju që keni besu bëni me vlut.
Jo, po në Kur'an gjithmonë ajetet i gjon, ja ju alledhina amanu, ati'u Allah wa ati'u Rasul. O ju që keni besu, respektone Allahun dhe respektone pejgamberin. Dhe gjane, hesni pas rrugës ti. Me ju ti'u Rasul e fakat e ta Allah, aj që i bindet pejgamberit ju ka bind Allahun. E po lipet vlajnë dërru me ndjek sunetin e pejgamberit alesan. Mirë po disa ulema nuk kanë qenë kategorinë këtë qashtë i kanë thonë, nëse të bohen pra ditë, edhe e kujtojnë jetën e pejgamberit son, tregojnë për te, nuk prish pun. Megjithse unë po them, më mirë është na me kujtu pejgamberin son për çdo ditë. E jo vetë ditën e Mevludit, se Allahu na ka urdhëruar namaz çdo recate apo çdo te jot me thon, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Për çdo te jot, çdo namaz duhet me ras salavat me pejgamberin son. Edhe tha hadith pejgamberi sa, men salla aleja salaten wahida, salla Allahu aleha biha ashran. Ai që bjen salavat mi muni her, lutet për muni her, Allahu 10 her për ta. Edhe salavati ju, tha pejgamberi sa, mbrin ku do qofsh ju, s'ka e dynjos, në Han, Mars, në Jupiter, në Galaktika, ku të shkash, ku do që shkan, salavati mrin pejgamberit aleja sa, vorën e ti, edhe tha pejgamberi sa, ma këthen Allahu shpirtin. E na duhet na në këtë kohë vlazën të ndërum, o shekullin e steni. Pithojnë shekullin e sëni, koha internetit, koha kur bota është bosi një qytet, e na duhet na dhe na me hecë pak për para, jo menajt në ati një anësën e kalume, jo menajt në ato i dete gabushme në ato, po na duhet me hecë për para, jo me thonë Allah une, ta është një me vlët edhe u kry Muhambeti jam. Ja, ku është namazi, ku është Kurani, ku është studimi, ku është mësimi, pika mësën për të fekë kuru saatin khejru min ibadet i sene, me mendu një orë, një moment, një situatë, me mendu rrëth Allahut ma mirë se me boj badet na filin një vjetë. Një vjetë, ku jemi na medituri? Ku jem na me Kur'an, ku jem na me shkencë, e kështu me radhë. E çdo çështje na duhet mi pas parasysh, inshallah taala do të vazhdojmë matutje për fëmirin e pejgamberit sa me lutsim Allahun xhelal, që të na drejtojë në rrugën e drejtë, që të na bëj pasues të vërtet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që të na bashkojë me të në xhenetin firdevs. Walhamdulillahi rabbil alamin, was salatu was salam ala Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.